Fjalat dua më rasi gëzoja. Mi lidhet i duart, mu lidhet e goja. Të dia fillimin e jetës që doja, ma sollet i fundin atë që s'kërkoja. Të pyeta do detin, më the po e dua. Në dalgët e ti së mbyte me mua. Më leti në buz, diagnozën e shkruar, i gjallë por i vrar, i dashuruar. Në sabuz të tjera të tjerë ke kafshuar, do mbytesh një dit me lotët e tua. Do vi për sëri, do vi të gjej, të mbytem i deur për ty dhe njerë. Sho mesajet e vjetra dhe qesë si diot, dhe gjoj zëri në video zëriot më për lot. Isha mbreti Artur, ti kështjel ka me lot, ti ketela jo vena kam dash një robot. Zgjodhe të shkosh se gendor të marosh, anë majt e krevatit son dhe shbosh. Zgjohesh më njës, syte tu do fërkosh, do të zgjoj telefoni jo buza që t'josh. Doja ti isha i që ti doje, e ajo që unë dua dhe këti që besoje. Jam në anën tjetër ti lumin kaloje, i shry ma e fort duhet ti jetë notoje.